qyqe më... O qyqe më rovë! O zoti madhë, motra! Kanë rritë në nëqmim në ujtit a i tipi u ishe litës e mortë mortja. Motra, mi kapi palë sytjena se ato që kisha ja hodha ma lumës. E diçke, mi kapi një palë. Tyrë që drit, që je po ashtu mi? Po jo mi mosha ja ho. Ti je mi? Po si je po këshumi? Ua, po thjesht kam për një maskë perimesh. Po ti je po si pazar i rimi, o budale që... Exagero. Qumi budale që je po si ato tesgat e katunarve fruta perime që shesin trotuar, ka për thartë bashkia, ka për të vuj gjopë, qohu, o budale që qohu. Qohu mi zemër, qohu. Qohu mi motra, qohu. Ua, lere, lere, motra. Aman, se që më ka gjemë turë. Që të ka gjemë të turmi, a? Po që të ta tregoj, aman, të të prish gjakun? Qyqa, motra. Shivjek në imi, shivjek në. Që të ka gjithë syni të imi? Ua, syri imi në zirë, po jo, unë u lava, unë drova, u vesha, u shtriva, jo. O budale, i gjo që shifet nuk në qifet, nikus ka raftimi. E, po, ko ka bën, ko ka pëso. Qa ke bomi? Po, që të të tregoj, aman? Po, qa ke bo, qa ke bo? Mirë, si ke shënti. Qa o kërëm më qënë, o gos, o i qa ke bo? A, po mirja të zakonshme ti? O, no, ne im, o budale, qa ke bo mi, qa t'ka nodmi, kusht ka rafmi, qa kami? Lere, motra, lere, se, qërës më ka ndodhu, peripecira, peripecira, peripecira. O, zoti mos, se mi e bo si kjo kapuqi i mikrofonit që nuk njivë, o budale, qa t'ka nodmi, kusht ka rafmi, trego këtu? Uzura me Big Lande. Qa thumi? Si mi pikletim, që kus ka raftik shumi se di që i pëmutrë e shklimi? Që që atë urat dera? Ua, jo, më se hap, më merë, më fshi, më manipulo, më bëj një gjëtë lutë, më kate, më kate, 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 qa kam, ku shosh? Jo, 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 më se hap të lutë, motra. Ku shosh një? Êshtë ajo që më ka rahur dhe më ka bërë të vdekur. Motra, diltëne, diltëne, motra, një gjo, letë i më e në ajo, letë jetë kush të jetë, kush më prekë motrën time me dorë, kam të shklim dësh, hapë të rënë që ja të regojën. Zoti shoftë me mua në këtë moment. Po nuk e shkiva. E, zesa. Hajde të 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 të. Mbaje motra se më ka fsho. E më bëj se të ta bëj. Atë kurisin të ta bëj më të forë se barë në shqipja bërë. Në avash, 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 lutim, në. U me këtë gjithë ti mu zonë një budalë. Po tash. Po kjo ka mor peng, grup me gatë që me ka mor peng, fukon në Renea, se si ja ka dalë kushmi. Po me Big Mami në gjithë ti mi. Hec mi, hec, hec. Po këtë përne e qitën për Big Brotheri, se hurit gjallë që i dhe të... Ti du, na qëtë zonë, qëtë zonë. Qërë që e motre, po që e pëmi, po kjo ka ka parushin, me li ka shtri për tokë, i ka bukon me qëtë. Ja mund të shmitarë. Ti du, po që e fërmi gotë. Në Bigu, qëtë zonë, qëtë zonë, qëtë do mi pëmi, qëtë do mi... Kushmi? Ajo, ajo, ajo ma gasmon, burin mu ma gasmon, i shkërun mesajë burin tim. Kjo, kjo! Kjo e? Kjo! Shi, shi, si po, shi, si po! Ti një? Le, më me le, për se të kam! Le, na, na! Ti e, ti e? Qaj ka bomi, qaj ka thumi? I shkërun mesajë, i shën vojsa, ja bon këshu me gjune! Qyqja! Edhe, edhe, le, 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 si më lëva! Piti, seko! Kjo e, kjo e, kjo e, kjo e, ti e?
Qaj qëmi? I bë, i qëm vojse edhe i thot ata qef, ata mbaj këshu. Qyqja! Kjo! Timi! Po qaj thot, qaj thot tjetër, kjo këshumi! A i kim telefonmi, a i kim telefonmi. Kërejt i kom të e prit. Qaj thot tjetërmi, qaj thot tjetër. Se jem shumë nervos. Ja, qetëso. Qaj thot. I thot, shive, i thot burit tim, atë zgjat, ambaro do të për gjysë ore që të vi direk. Tani po e për gdhel, të lutem, ma trajto me kujdes. Qaj thot. Leca! Timi? Leca! Shklije! Bile dhe me këtë dele dhe avon shë. Ja, me qëqja. Kjo, mbaje motra se më ka fshë. Kjo, o tejtat e publikut më ndimoni, ju lutem. Ne, hajde, lep, se do t'a kap, da hak shu. Ja, qyqe, ne. O tejtat e publikut, aman. Hesni se të shkydoj. Oj që shkalic. Që, ulica, hajde. Oj shis, ne plosh. Hec kënej! Na, si... Motra! Ami! Nuk është ashtu si që duke! Aman si jo puna po me këtë! Unë doja t'ja shpjegoja dhe që parë kësaj, po kjo zduroj! Më kapi dhe filloj ba-ba-bam, motra! Me qëtë rafini? Me shtyll tensionit! Ke heq shtyll në tensionit e ke raf me shtyll tensionit? Jo, më shkulli mua dhe i bin të shtyllës të tensionit! Ba-ba-bam! Më verë, a mund se... Nuk ka mundësimi, po si jo puna mi shpjegohemi, goce. Motra, për zotin, unë nuk kam qëllime dashakejse. Unë po i shkruaj e se kisha të sëmur qenin bulevardin, se burri saj është veterinehër. Po pra se ka i gjokë tu se s'ma mori menja. Burri tima? Po, pri dje. Po, burri im ka 4 ditë koma, shoti. Për koma e kom po, po ty, ty përzaj, po. I sekund. Qaj ke bo grusmi? Grus jo burrit. Burr ti, hamo se harrova mo. Amon mo që se... Se këto është në gjendje kome. Për spital, Një gjo, po atë për voda mëj. Për një gjo mu shifet të shi, ja. Këto ti ka që për burrin, se ti e pas ke burrin veterinër, ti ka që për qenin e vetë. E në kjo video që me ndo ti... Po kjo kështë që qepën ele... Po jo mi zemër, jo. Oshë qeni i kësaj, po njaj një dentik me njoni tjetrin. Nuk je fej. E në shpis veti nga trojnë! Sa herë më kanë hedhur kokra për darkë mua! Po për zonë s'kanë qërime të zekejse në kuptohë! A mëni motra si që të nga shkli, që të nga qëmë, dyshmi qëmë! Po këtë pajna e qitën pri Big Brother, që si që një tërbumë! Qëtë të mi zemë qëmë! Në! E, më fërë një sekundë! Më fërë! E! Kjo burri jo ty? Ja, për të regjë fotë, që kjo. Kjo? Kjo veterinere? Ha, të rame pas që fë shpirë të këtish nga qenë. Po, unë kam dy muaj që e di për doktor këtë me. Wow. Qa? Ha? Për nejsh mapë... Për shive mirë, bak. Për nejsh mapë të telefonin këmu me mdhonimi e është në shkuën mrapa këma lume. Qa? Jo, falë, se e nga trova me një tjetër. Ja, u, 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 u